Më shumë se 100 qytetarë të gjitha moshave ju bashkuan një garde të pazakont në Dropull. Më të rriturit vrapuan përmes rrugëve dytësore që përshkojnë disa fshatra të zonës nga Terihati në Derviçan, në garën malore 10 km dhe garën e ecjes së lirë 8 km. Një kategori e tretë miturish vrapuan në distancë deri 1.5 km duke ndërmarrë kështu një iniciativë masive sportive, më e rëndësishme e 3 dekadave të fundit në një territor ku emigracioni kap nivelin 8%. Vangjel dhe Andrea Baruta janë dy vëllezërit nga Derviçani që hodhën të parët iden, ku thanë se vrapimi ishte një eksperiencë unike, ndërsa tregoi se zona ofron këtë mundësi për të gjithë të apasionuarit përmes shtigjeve mjaft të bukur turistik. Me donim edhe me sa kemi pjetur që një gara e parë po ka 50 njerëz, është një garë shumë e mirë në pjesëmarrje, po neve arritëm 110 veta. Deri tani edhe jo nuk e prisim kaq të madhe. Të vrapojmë bashkë, të shikojmë monumente kulturore të vendit tonë, Dropullit, dhe të gjetojmë një gjë të ndryshme nga ato që gjetojmë çdo vit këtu. Erdhë nga Janina, nga banorët e Gjirokastrës, Libohova, këtu banorët e Dropullit, emigrantët, të gjithë. Florentino që vinte nga Gjirokastra për të bërë pjesë e kësaj gare, tregoi se të rinë të apasionuar pas sportit, ndjejnë mungesën e aktiviteteve të tilla sportive dhe ky është një shans i mirë për të. Me pjesëmarrjen që pam sot, dhe këta vetë janë çuditur nga që e kanë organizuar për arsye se nuk e prisnin që të kishte kaq shumë pjesëmarrje. Aktiviteti sportiv gjeti edhe mbështetjen e konsulatës greke, bashkisë së Dropullit dhe bizneseve të zonës. Zona e Dropullit, me një habitat natyror të pasur, ofron male, lumenj, mbi 50 monumente kulturore dhe natyre, si dhe rënoja arkeologjike. Megjithatë, territori është ende jashtë hartave turistike dhe vëmendjes së agjensive që operojnë në vend.